Bar, usta. Ho, ho! Si je? A Si ka di regjia, si je? Që je dorë? Si je? Ki shira? Shirake, shirake. Ai shpis. A di që? Është gendëm bra, a di që? Po është dhe ai, ama je shpic rin usta, non stop të shoh se je i shpis lozur. Faleminderit shumë për Mashallah, komplimentin. mashallah. E që nuk je ketë sot ama. Ej, po mirë me në punë kështu ashtu, e dini si e kemi. Kështu ashtu. Me obligime, me sende, me qamete. Disponim qanka. Regjia, hape si të ka? E, më herë me vin keq, të kishe erdhë një 10 minuta më herët. Aha. Dhe kështë sos po më frek se kështu të bi shumë prasi. E, po s'ka lidhje, po është punë në fake. Tash, po isha në punë, e në unë pak dola pak ma herët e pyta përgjegjësin, e ne thash, ta jek thash një... Atlaj? Po më la se jemi të afërt kështu e di. Po probleme kom se këtu lart jo se më rritë, e di. Manë shumë shkem këtu për të rritë, kupton edhe bëhesh problem pak është, kupton. Do ta marrësh pak e qëndrimin, dukesh bukur e. Po ta i nuk je fatin e në te shqip, ja regjia gjitha ato në fjoki ka s'di ka t'i rokem, a ke fjokët, a ke veshët, a... E pe di si thon, kush ka lesh, ka edhe në fak.